Shkolla nënvjeçare në Bardha i ka zhvilluar një aktivitet me temë Stop Drogës dhe Duhanit. Aktiviteti në fokus kishte nxënësit të cilët zgjodhën të përcjellnin mesazhe të rëndësishme nëpërmjet interpretimeve të ndryshme. Psikologu i shkollës Arvio Fishta tha se në këtë shkollë rastet e konsumimit të duhanit janë tetë të rralla, ndërsa është krijuar edhe grupi i raportimeve për çdo rast. Në kuadër të duhanit, ditën ndërkombëtare të duhanit, ne si shkollë kemi realizuar orë sensitive, njëkohësisht kemi krijuar edhe gjatë olimpiadës kemi shpërndar mesazhe sensitive mbi fenomenet ndryshme si duhani, droga, pastaja që sjellin dhe të ato të prenojmë sa më shumë dhe të japim prioritet sa më shumë sportit si mënyra më e shëndetshme për trupin dhe gjendjen tonë emocionale. Fatkeqësisht në komunitetin tonë si në Bardhaj janë fenomene që ndodhin, por fatmirësisht në shkollën tonë janë pothuajse minimale, mos më thënë sporadike, sepse bashkëpunimi ndërmjet mësuesave, ne kemi ngritur një sistem raportimi kur fëmijët raportojnë dhe fatmirësisht ne kemi një ambient të çmbëlohet 100% nga kamerat e sigurisë dhe menaxhojmë çdo ngjarje, çdo situatë që ndodh dhe them që nuk mund ta përjashtoj faktin që nuk ndodh, por nëse ndodh janë raste shumë sporadike dhe që janë marrë masa ka shikuar në fëmijëve. Pjesa e aktivitetit përveç nxënësve kanë qenë edhe prindërit si dhe përfaqësues të drejtorisë arsimore. Fenomeni i duhanit në shkollat nëntëvjeçare është kthyer në një shqetësim serioz për mësuesit dhe psikologët.